Tensionet ushtarake dhe ato diplomatike mes Kinës dhe Tajvanit janë rritur pas një seri fluturimesh të avionëve luftarak kinez në hapësirën ajrore të ishullit. Ministri tajvanez i mbrojtjes deklaroi se marrëdhëniet ushtarake me Pekinin janë më të zezat në 40 vjet dhe paralajmëroi se pala kineze do të mund të sulmojë Tajvanin në vitin 2025. Ne nuk duhem të kryejmë veprime acerruese, por nëse i acerrojmë ata, është njësoj si të acerrosh një njeri. Një njeri me gjithçka në dorë kur acerrohet. Ndaj, sipas për llogaritjeve tona, 2025 është viti kur ata do të kenë më shumë kapacitete ushtarake. Nga ana tjetër, presidenti amerikan Joe Biden po përpiqet të qetësojë situatën. Kanë folur në telefon me presidentin kinez për Tajvanin, ram dakord që t'i bindemi marrëveshjes tajvaneze. E bëra të qartë se ai nuk duhet të bëjë asgjë tjetër veç zbatimit të këtij akordi. Dhe ndërsa tensionet rriten, një grup senatorësh francez kanë mbërritur në Tajvan për një vizitë 5 ditore. Vizita në fjalë ka gjasa ta acaroj Kinën.